të shkallë që në qënë një palë pandofla. Edhe në basë tine kemi fillu kërkimit me letit. Edhe kemi hetë këto. Dhe këto. Shumë shërapi. Atë të si duke një objekt. Shërapi djali ki? Ma di duke jetë nësi shku fele këto. Atë të si kemi pa një objekt. Që të si kemi pa një objekt. Edhe në hedhë në qunë i ri këto, edhe o hutë edhe e ka zjerë. Në momente ka zjerë këto. Polizia ka arë, ambulanca, shati këto rinë ja komplet, zjerë ka lartë. Familja ka gjonë, takmi dhe vetë. U bo tre që kombin jetë? Tre veta, di pat krahë një këtë. Përsijet. Ku e ka babin këtë djallë që? Ka në Greqi im në këtë. Në Greqi? Ka në Greqi. Sa fëmi ka? Di trep në këtë ka, trep një. Se di mirë, për tre i ka du di këtë. Ko me qërapi që nga të? Pa, ja shë. A ti këni papën? Papa, në bazatine, fillu në kërkimit për rezujtë. Atere me elektrikë kemi pa ato bjekë këtë. Ishtë arat dime dhe natës. Vot një shunë i ri, kape në zeri, ku e pa. E shë policia në sekonde, ambulanse, gjithë. A ka duka qënë duke ku lotë baktizë? Ja, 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 ka shku vetë. E ka lënë nona, e ka pa, e ka gërku, si si ka arë këshpia. Ka shku të gërku në lëgjë? Po, po, në fshatë, ka mos këtu në këtë lëgjën e madhe këtu në kandel, kretë të gërku, më ka hinë këni. A në, shashë, shkuj votë, si të rëmë të gjithë gjina. Ska pas një gjë, o kështu. Ka shku vetë. Po. Ka rastet tjera që janë mbytur në këtë rezervat? Janë mbytur një di. Një di fëmi heret. Heret ka. Di fëmi bashkën këtë lëgjë. Po për këtë lëgjë? Po për këtë lëgjë. Qa e moshë? Kanë konë sot 3-14 vjesë, 15 vjesë, shkasë. Kanë qonë në ato, po. A se e kini morë bashkë të gjamë? E në e këtë delë këtë gjamëja. E në ka shku për gjedje të qenë, kanë do shkallë të këshon fitë fitë. E në kanë karavot, i më kalën shapë këtë atërë. E në karavot. O mosë si e ku, jam ledhë, njështët jam ledhë. Policia kretë janë ledhë, e në e kanë patë e si figurë në ujë, në ka hini gjeliri e ka shqitë, ka shqë. Ka shqë, ka shqë. Gjinarë.